Ku ka qenë kontakti juaj i fundit? Kontakti i fundit ka qenë 8-1 të enë. Ose mes kemi kuruar, në 8-5 ka vajtur një zilja se shabur për telefoni, e një pe thirje prokurorisë të hapë sa më shpet telefonat. Si ka qenë telefonata? Qëfar keni biseduar me tjetë? Po aje mirë si kalon ka që është telefonata nga njësë. Aje mirë. Keni dhënë rrej me një shqetësim të... Jo, as një lloj shqetësimi, s'ka patur as një lloj shqetësimi. Kur keni tentuar ta merrni sërish edhe nuk ju ka dhënë? I kam rënë gjithmonë telefoni nuk kapet. Deli mbyllur. Ditë në pesti ka vajtur zila, nuk e shapur, edhe me qatë ditë s'ka me ekonomikin. Ndërkohë kush ishte personi fundit që e ka parë djalin? Personi fundit këta djem t'i kanë thiru, këtu ka qenë një shok nga starja, me dy djem nga starja ka qenë. Jeshu. Eshtë njitur në shpi, me s'kam patur komunikim. Jeshu. Ju keni folur me shokët e ty? Po, i kemi pytur zim që e thonë, pim ka efektu i ku në shpi dhe ka që thonë ata, me s'kam komunikim. Ndërkohë, qëfar gjeti policia në makinën e ti? Makinë se ka kontroluar policia, se s'kishte ndjekje gjëra që të shu. Në makinë s'ka asë një gjë. Por, qëfar kështë lënë? Sendet e ti personale? Sendet e tja i kanë tëra në shpi. Me kartë, me telefonin e mirë, vetëm një telefon të vogël ka marrë me vete. Edhe numërin që kishte, numër tjetër s'ka. Ata numër që mbante, ata ka me vete. Ndërkohë, policia i ka kontroluar telefonin e ti, është gjithë u që? Telefonin se dhja ka kontroluar, s'mu ka thënë gjë. Telefoni është dorëzuar në dekë, numri, tërë, se qëra është bërë nuk dim gjë. Nës që të thënë. Unë duha sa më parë të hape telefonin të marrin vesh një diqka. Ka që duha. Në qëfar date e keni denoncuar si ras? Ishte data 9. Data 9 ka qenë. Që ka marrë unë direkt nga ndesë si që ka marrë, du ka marrë direkt në dekë. Se dim të një, se si është puna, vetëm sa më shpet apë e telefoni, se gjë titër, se dim që të thime. Dyshoni që mund të ketë kaluar dhe jashtë shtetit, keni komunikuar me policinë pasë të? Po, me këte po, jashtë nuk ka, në Greqi nuk ka. Në që kam pyetur këta, nuk ka. Se di, se që të thime. Ju zëtëri i thëtë që jetonit në Amerikë? Po, unë jetonit në Amerikë, në Michigan. Keni ardhur? Vetëm apostafat për këtë punë. Vetëm apostafat për këtë punë. Sa fëmijë keni? Dy fëmijë. Qupën e kam ndërtuar, djali ishte vetëm këtu. Jeton dhe vetëm në shtëpi. Ndërkohë si ka qenë marrëdhënia me vajzën? Shumë të mira, shumë të mira. Ka folur ajo? Po, po flisnim. Sa herë që ajo kishte kohë, fliste, që ben, aje mirë. Kaq. Ajo vetë ka dyshuar për në një gjërë në lidhje me djalin? Jo, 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 jo. Po s'ka patur shqetësime, nuk ka patur shqetësime. Dhe këta që kemi pytur, që rinjte janë me këta djenë të rinjte. Me tërë gjakun tomë që lidhemi. S'kishte në një shqetësime, në një gjë. Vinte punonte, punonte në genti, e mërte genti gjithmonë, ku kishte punë, punonte, s'kishte. Po qartë të mendojmë, zdi gjë. Zdim qartë të mendojmë. Ajo vetëm telefoni apë punën, ajo e bënë punën. Lutën prokurorisë sa më shpetë apë telefonat. Tjetës s'kemi qërë bëjmë. S'kemi qërë bëjmë. Vetëm ajo në zgjithë punë të një. Të dimë se që është bërë, të marrën vesh një diqka, për mira, për keqë, të marrën vesh një diqka. Sot ditë ka? Sot po bënë 18 ditë sot. Që s'kemi asë një lojë komunikimi. S'kemi asë një lojë komunikimi. Ndërkohë telefonin që ka marrën me vete, numrin e ka të fikur, keni tentuar e sërish? Kemi rënë edhe nuk ka për telefonin. Kemi rënë e sa për telefonin. I hodhëm bide dhe lek, i hodhëm numrit ati që ashu tam, më shkuzre dhe janë baro lek të dhe ashu, asë një lojë komunikimi. S'kemi. Si është nga gjëndja ekonomike djali juaj? Shumë mirë ishte. S'kishte probleme për asë për gjë për gjë. Edhe shtëpin që ishte, si djallë që ishte, ishte mbatu shumë mirë. S'kishte shqesime gjëra që të ashu. Me qëpar mire? Djallë punonte, kur gjente punonte këtu, kur gjente rinte.
Nu pun terastic, scurt de nimic, pun punote. Si este nevit mă spunote. Este nevit ce e pânga troa, asme șeri, asme ger, asme borge, se pyte. Cu doci cam pyte, scatave, de-al mi regult, mi mir. Ne bem për shtypje të si është nga truar e njeri, si mund tjetë nga truar, si kanë do dorë kjo gjë. Me ndoni që janë të përfshirë të njerës të tjerë në... Po, këte se të ndotë, se di, këte se të ndotë. S'kam si e temë se di, se po tjetë o njahtu, mund të thosh një diçka më tepër. Po këte se di dotë, se të ndotë këtë gjë. Se të ndotë.